shpirt, mo, ama është i truri. Ua. Po, do thrasish pak Jozi se do t'i këndoj dhe këngën? Sa i ka dhe ti dhe Jozi? Tani, kur, ku, si t'ja bëjmë? Kur të vi këtu ja. Jo, jo, është Na mëre këtu. Jo, mëre, është vajti, do marrë rrëfimi tani, sa e pash. Amo, leja këtu. Ku është? Vajti do më të rrëfimi tani, sa u fut. Leja këtu. Po, o Lori, është prit. Shko ma si dhe dhe atë. A ke edhe 500 edhe 100? Jo, jo, thjesht nuk kemi qiri, po thjesht këtë. Qa 5? Bane edhe 500 edhe 200. Nëse. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, shumë urime për Laertin, shumë urime për ty. Happy birthday. Nizen. Ndezësh cigare. Një sekundë se s'kam çakmak, më jep një çakmak. Lexoje pak me zë të lutem. Mosha është thjesht një numër sepse Laerti është Laerti. Faleminderit. Ku? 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 Kjo me bilbil, anime me bilbil. Teta! Teta! Hajde i puthje, i puthje i rroftë! Puthje! Puthje! Po zemër edhe me që tjera, inshallah i lumë për gjithmonë, okej? Po zemër, faleminderit. Helal. Sa të puthë, se do martohen, sa të lindje. Faleminderit. Anime! Hajde, hey! Happy birthday! Gëzuar ditëlindjen sot Basili. Puthe, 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 mashallah, puthe, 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 le këtë cigare e shkretu kolle masojnë atë I ke zhduku, zhduku mos pret, mos pret. Puthe, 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 puthe. Ja, për kjo normale. Ta lexoj pak urimin të ju lutem. Hajde urimi, hajde urimi. Mosha është thjesht